Pritet që nga gjykata e PE-s të merret vendimi lidhur me tri infermierët të cilat dje terrorizuan një popull të tërë në atë se çfarë kanë ushtruar dhunë fizike ndaj një të moshuare. Tri infermierët të dyshuara për dhunë kundër një të moshuare në shtëpinë e prezve Orenda në PE kanë dalë sot para gjykatës në PE. Ndaj 3 pandeurave me të cilin kemi filluar procedurën penale dhe pashtu në gjykatën themelore Departamenti për krimet e përgjithshme në PEJ tek gjyqtari i procedurës paraprake kemi ekspeduar kërkesën për caktimin e masës së paraburgimit. Ne kemi autorizuar njësitit relevante policore që të njëtit të marrin deklarata nga pjesa tjetër e personelit të kësaj shtëpie dhe banorve të tjerë me qëllim që të sigurojmë material të bollshëm provues për zgjerimin eventual të hetimit edhe në pista tjera, sepse mund të determinoj që kemi edhe subjekte tjera të cilat eventualisht mund të jenë të involvuar në këtë vepër penale, qoftë për ngjarjen e gjashme, por edhe ngjarje të gjashme që mund të kenë ndodhur edhe para kësaj dite. Ndryshe, familjarët që kanë të afërm të tyrë në këtë qendër vazhdojnë të jenë të shqetësuar për zhvillimet e pakëndshme aty. Personin as viktimen, po ajo është bo mënyrë qëllimshme si masmeje. Ta na e toli si masmeje, o bo mënyrë qëllimshme si qysh mundet me siel dikush. Njeri edhe me najtë u kesh referotot me enë që zhu me kamerë, që ato unë nuk muj me bo me akseptu ose nuk pajtuhëm. Që e në kalendru ma shumë. Në ndërkohë, bëhet e ditur se oda infermierve të Kosovës, tri infermierve të përfshira në këtë rast të rënd, ua ka tërhequr licencët e punës.